Marsida është në rrezik. Artan Hoxha zbulon detajet rronditse që përmbysin hetimet. Nuk ka lidhje me një histori pasioni. Çfarë qëndron pas kësaj ngjarje të rëndë? Hetimet për ngjarjen e bujshme në Kavaj kanë marrë një tjetër rrjedh. Ditën e sotme Marsida Qati është marrë zyrtarisht nën hetim nga prokuroria e Durrësit me akuzën e përdorimit dhe mbajtjes së lëndëve narkotike referuar neni 285 fraksion A. Prokuroria e Durrësit ka kërkuar si mas sigurie për Qatian detyrim paraqitje, por për këtë pritet të vendosë nesër gjykata. Për gazetarin Artan Hoxha, ngjarja Kavajës nuk ka lidhje me një histori pasioni, por me prishje të pazareve. Vajza është në rrezik tani e mbrapa, ajo di motivin e vërtet për këtë ngjarje. Hetimi po shkon në një rrjedh tjetër, janë prishje të pazarit. Kjo shpjegon faktin pse ata janë bashkë, pse pozojnë kaq hapur, ka thënë ai. Marsida Qati është marrë disa herë në pyetje në prokurori për shkak të dëshmive kontradiktore që ka dhënë për ngjarjen e rëndë kriminale që ndodhi në banesën e saj në Kavaj, ku mbeti i vdekur Dritan Haxholli dhe u plagos Bledar Toçi. 30 vjeçaria ka pohuar përpara oficerit të policisë gjyqësore se është përdoruese drogës dhe në raste të caktuara ka përdorur edhe kokainë.